Ne un gil in soti Jesusi u tho discepuiva. Po vien coha curset sili che tu vras, te mendoi sei bon shebeis huit. Po, ed inc te cristeret can vuitur de cancen cundarstuar speixer de acoma sot ne shumbend te botas te cristeret jan cundarstuar. Por pse ndod kjo? Sapse te tjeret jan te kecin? Sepse janë musliman, Jezusi vetë na e jep përgjigjen dhe thotë e do të veprojnë kështu, pse nuk e njohën as atin, as mua. Problemi i atyre që i kundërshtojnë të krishterët nuk është shpirti i tyre, nuk është ligësia e tyre, është fakti që nuk ka njohur as atin, as birin. Në fakt, nëse e ndërgjegjë e njeriut e njeh një atë plot mëshire dhe një birë që është i disponueshëm për t'u adhën për shafimin e atit të çdo njeriu, si është e mundur që të kundërshtoj të krishterën, do të thotë ata që e ndjekin një hyj të tillë. E atyrë, kjo pjesë ka një pyetje edhe për ne. A mendoj që e njohë më të vërtet atin? A mendoj që e njohë më të vërtet birin? Amen.